Ministra Teknik të emëruar nga Partia Demokratike për të garantuar mbarvajtjen e zgjedhjeve tashmë ka mbaruar misionin e tyre, megjithatë ata vazhdojnë të jenë pjesë e qeverisë, pavarësisht se kryeministri Rama ishte shprehur se do iknin më njëherë pasi përfundonin zgjedhjet. Kjo situatë ka shqetësuar dhe ish-ministrin e drejtësisë Ylli Manjani, i cili përmes një statusi në Facebook aludon për një koalicion të madh që përgatitet mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Manjani thosë se bashkëqeverisja vazhdon ende për shkak se palët duan të krijojnë imunitet nga reforma në drejtësi. Nxitimi i PD-s për të rizgjedhur Bashën, mos tërheqja e ministrave teknik pas humbjes, shtyrja në kohë e deklarimit të qeverisë re nga Rama dhe mos deklarimi i PD-s që është në opozit të çojë në një konkluzion, po gatuhet koalicioni i madh PS-PD. Justifikimi formal është i fortë, të përballojmë politikisht negociatat për antarësim. Arsyeja e vërtet, ta amnistojmë veten nga e shkuara dhe të imunizohen nga veprimtaria e SPAK, që është një institucion i fort kundër pushtetit. Morali, si gjithmonë, pa moral, do hiqet një tepsi për të vënë një govat. Ndërkohë edhe pse është deklaruar si forcë opozitare pas zgjedhjeve të 25 qershorit, edhe Lëvizja Socialiste për Integrim vazhdon të mbajë përfaqësuesit e saj në qeverinë Rama, mandati i të cilit përfundon në 15 shtator.